në atë garë ka qenë po Dona Melinte dhe unë kam zënë vendin e tretë. Atina kanë dhënë medalje prej kristali, jo kështu medalje si që vare në qafë, na i kanë dhënë kristal, vendi parë, vendi dytë, vendi parë i kështën qikë më të madhe, vendi dytë më të, edhe kështu me radhë. Ati kam thyrë dhe rekordin kombëtar, atë ditë ka vendosur dhe rekord kombëtar, vendi dytë që ishte Amerikania, ka vendosur rekordin Amerikus për vendin e saj, po ishin 2 rekorde. Edhe speakeri, prandaj më kam mbetur dhe kjo, sepse ishte gara shumë e vështirë me sportistë të mbëdhenj pa dyshim. Mirë po, unë sa u vumë në start, mbas 300 metrash të garës, Dona Melinte kishte vënë 2 lepu i quajmë ne. Sportistët që e 300 atletin e mirë, që ta shkëputin nga grupi, ato mua me edhin jashtë fushës, jashtë stadiumit, pistës të vrapimit dhe me edhin në fushën e futbollit, në barë, në stadium, më shtyn dhe rash. Dhe ishim 18 atlete. Pavlina thash ke ardhur vetëm për të garë, për flamurin shqiptar. Qohem, e 18 dhe shumë larkë grupit, dhe kam dalë e treta, kam marrë medalje. Sa e bukur. Që të vazhditesh e flamuri shqiptar, po këto janë emocionet do me thënë që të mbeten dhe të duash t'i arrosh nuk mundesh. Jo e përmendë tani dhe unë pata një emocion, si të isha atje dhe si ta kisha para të moment. Ishte përsëri një surprizë për Pavlinën, kur më shbër pritja në aeroportin e Oslos, në orën 1 të natës kemi mbritur aty, që atje ishte ditë, sepse ishin ditët polare, dhe në gjithë aerodromin që shkruanin me drita që shueshin dhe ndizeshin, Welcome Pavlina Evro Albania. Këtë nuk e di në qoftë se i kanë gëzuar shumë sportistë të vendit tonë, por kjo ishte mbasi unë kisha ardhur nga një garë shumë e madhe që kisha zënë vendin e parë, gara e Nisës të Francës, edhe ato besoj që dhe vetë Dona Melinte kishte frikë, prandaj kishte futur lepujt që mua të më rëzonte. Patjetër, ishit kthyer në një nga emrat të mëdhenj të atyre viteve dhe për më tepër me një moshë jo shumë të madhe. Jo, 19 vjeç, 20 vjeç, kam qenë 20 vjeç, po, kam qenë 20 vjeç në Oslo të Norvegjisë. Edhe që stadiumi nuk bërtiste për Dona Melinte, po striste për Pavlinën, Albania. I gjithë stadiumi 40.000 spektatorë që ishin aty. Për te i Pavlinës si sportiste, po Pavlina si vajzë, si kluaj atyre viteve, pa përfshira të egon edhe krenarin si sportiste, po si njeri, çfarë emocione është të jep të e gjithë kjo vëmendje, e gjithë kjo publik që ju donte, ju duar trokiste, që ju priste sa herë ju ktheheshin nga këto garat e mëdha. Momentin që merrte këto çmimet e mëdha ose ishte pjesë e këtyre garave të mëdha, çfarë ndjente ajo si vajzë, jo më tashmë si sportiste, po si vajzë, si grua? Çfarë emocionesh? Pyetja është për zonjën Evro. Çfarë ndjenit juve? Ti se di? Jo çfarë ndjen. Unë kam qenë vajzë shumë e thjeshtë në fakt. Pa dyshim që ndjeshe e respektuar dhe gjithë vëmendja ishte tek ne. Sportistët kanë qenë të vlerësuar dhe vëmendjen e kishim të veçantë në fakt nga gjithë publiku apo sportdashësit tanë. Pa dyshim në një moshë të tillë që isha unë, do ndjesha vajzë shumë e vlerësuar nga të gjithë, dhe aq më keq nga çunat e mirë dhe të bukur. Po përse i përket kolegëve tuaja, po themi, ose vajzave të ekipit të Skënderbeut të atyre viteve, ndjeni ndonjë farë xhelozi ose konkurrence mes njëra tjetrës, apo kishit dashamirësinë? Konkurrenca mund të ishte vetëm në garë, por jo në jetën tonë të përditshme, dhe kjo ishte gjë më e mirë. Sot mund të jenë këto gjëra, por atë kohë jo. Ne kemi shkuar shumë mirë me njëra tjetër me shoqet e ekipit, sepse më shumë ishim ato se sa me familjen. Ne iknim në tetor në ndorë, grumbullojshe ekipi kombëtar dhe ne ktheheshim në fund të gushtit në familjet tona, se kemi qenë në ekip kombëtar. Dhe ekipi kombëtar njëherë bënte stërvitje në Sarand, njëherë bënte në Tiranë, njëherë mblidheshe në Elbasan. Nuk ishim se ishim në familjen tonë, ishim gjithmonë në për hotele. Sa e vështirë që bashkëshorti ati jetë sportiste, që shkonte në për gara, që kishte këtë jetën aktive, sportive. Sa vështirë është për një burrë të ketë një partnere të tillë? Shumë vështirë. Unë përgjithsisht kam dashuruar sportin, sidomos futbollin. Kam ditur shumë,
por nuk kam ditur thelbin e saj që sporti mbi normalen e zakonshme, mbi nivelin kombëtar, do të thotë vuajtje, do të thotë sakrificë, do të thotë prerje të drejtash, mojim të drejtash njerëzore. Nuk e kuptoj, kushtur ta thuash, se çfarë dëmi po bëja në momentin që ne do ta kthenim në një rrugë njerëzore të zakonshme, një njeri që s'është i zakonshëm. Në atë që bën jetë më mirë. Por të paktën jam përpjekur të mos e pengoj, të mos ta shqetësoj. Po kërkon një vullnet shumë të madhe dhe kërkon një mirëkuptim shumë të madh. Do kulturë që ta kuptosh, ta ndihmosh. Unë nuk isha deri atje. Jo. Se kuptoja. Gabon. Fakt. Gënjen. Gënjen të zënja e vra. Gënjen. Se ka qenë shumë i vëmendshëm dhe Mimi, gjithsesi nuk i kuptueshëm në të gjitha të Ju dukeni edhe sot, më lejoni ta them edhe sot, ju dukeni si dy shok shumë të ngushtë që keni ato gricjet e vogla me njëri tjetrin, po prap keni atë dashurinë e madhe. Edhe personalisht arrit ta dalloj edhe arrit ta perceptoj si ndjesi që e keni. Përpiqem. Sa mirë më vjen. Po për të kthyer te ju zot Ylli. Për një aktor, për një regjisor, për një njeri që ka studiuar në Akademinë e Arteve të asaj kohe, sot Universiteti i Arteve, një nga ditët që besoj unë nuk e harron kur është dita e konkursit. Dita e konkursit të Akademisë, këdo aktor të pyesësh mendoj e mban mend me detaje dhe nuk lët centimetër të asaj dite pa kujtuar. Për ju si ka qenë? E kujtoni? Unë mendoj që njeriu është me fat kur atë periudhë të jetës që ai jeton në veprim, se ka pastaj kur s'kupton, kur rrjedh, kur nuk punon sistemi nervoz statar. Por që ti ke kaluar me afër, ngjitur me njerëz të mëdhenj. Qoftë shtetar, siç është kryeministri i sotshëm, që është i student i Akademisë sonë, po është dhe mik i im i fëmirisë që në shkollën Alçikon. Është me fat në jetën time, sepse të thash për kopnim. Piromani. Dhe fati më i madh i jetës time, artistike, në konkurim. Ka qenë piromani. I madh. Unë kam patur një vlla, jo prej gjaku, në atë pjesë që ishin vëllezër bashkë, ishte Gjergj Gjuvani. Profesori Ndjer. Ndjer. Kur ne ishim në Politeknikumin 7 Nëndori, ne arritëm bashkë me regjisorët Alqi Boshnjaku, Sefer Pema, Qenan Toro, Elçin Daja, në Kanada, të qimi. Ne arritëm krijonim një frymë të tillë sa grupi i teatrit Politeknikumit u kthye ai që merrte gjithmonë vendet e para në lëvizjen artistike të Tiranës. Pa modesti, kohë e artë për mua isha ndoshta aktor i kryesor. Sekreti i teatrit është që kur do të dalësh në fush, nuk e di si e kishte kjo zonja kur e llogariste apo jo Dona Melinda. Është problemi që kur del në skenë nuk do të llogarisësh të del përpara kadrosh. Dhe me Gjergjin ne nuk kishim plotësuar asnjë kusht, pra që të merrje pjesë në studion që do të hapte Piromani pranë Teatrit Popullor në vitin 79-80, nuk i do të çbër ushtrin dhe do të çbër shkollën e mesme. Unë s'ka bërë asnjë nga të dyja, Gjergji që më i vogël. Edhe ai ka qenë konkursi i jetës time. Çdo gjë ja dedikoj më vonë, ja dedikoj Piromanit. Më ka dashur dhe e kam dashur jashtëzakonisht. E vetmja që gjë që su kuptuam kur gjë tjetër,
ishte që Pyro më mendonte gjithmonë në role heroi, në role kryesore që quheshin, nësa unë gjithë jetën time kam dëshiruar karakteret, që në jetën e përgjithshme i quajnë role vogla, unë e kam dëshiruar. Me fakt, kur ti shikoje përballë te Drita Pelingun, Bujar Lakon, këta yje të mëdhenj, që ta provonin me kokat e tyre se përftonin atë që ti mundje. Në atëherë kemë konkuruar rreth 376 vetë në revizja amatore teatrale Tiranës, dhe them me krenari, që unë mbas 5 konkursesh, jo një, mbas 5 konkursesh, unë isha brenda 6-sës. Nuk është një sekret, 5 njihen, është Gëzim Rudi, Merita Zota, Naun Shundi, unë, dhe ka qenë një djalë, hyrja do ditë, po talenti është talent, çfarë do lloji profesione, ta që i majesi, është në Tiranë, dhe një djalë që për arsye biografie nuk e cikur, Leonard Daliu, shumë i talentuar, po ta kujtoni ke filmin Guximtar. Pastaj mbas një viti, është prapë, po jo, në Tirana, në Saranda vinin përgatiteshin me piromanin. Unë e marr piromanin në rrugë dhe i them 3 ditë përpara se të bëhesh konkursi që erdha unë. Çfarë erdhe ti më thonë? Po erdha i thashun që të bëhe për konkursin. Po do la po. Njerëz kanë ka i fit për çfarë? Edhe hyrën, fakt.